Prokuroria speciale ta pastroj skenën politike nga kriminelet në vitin e arshëm. Këtë mesazhe dërgoi lideri i Lëvizjes për Reforma PDSH-s, Jalin Sela, nga konferenca e fundit e vitit me gazetarë. Duke folur në emër të Aleancës për Shqiptarët, Sela nënvizoi dy elemente të rëndësishme që sipas tij në spektrin politik shqiptar kanë shënuar vitin që po kalon. Rëndësishëm krijimi i Aleancës për Shqiptarët dhe dy, po ashtu është një element shumë i rëndësishëm, heqja e maskave të subjekteve politike të ekzistuese shqiptare, që janë BDI-ja dhe PDSH-ja. Kuptohet që prokurori special shpresojmë në 2016 dhe urojmë që të bëj punën e vetë, pastroj skenën politike nga krimi dhe kriminelet të cilët e kanë uzurpuar në dëm të qytetarit, dhe urojmë që 2016 të jetë një vit më ndryshe. Edhe kryetari i RDK-s Vesel Mehmeti ka pritjet e veta për vitin 2016. E vërteta do të duhet të dalë në sipërfaqe për çdo kënd, thot ai. Mjegullina e vitit 2015 do duhet patjetër të kristalizohet në vitin 2016. Fjala e fundit për sa i përket skenës politike dhe figurave publike ende nuk është të thënë. E vërteta për çdo figurë publike dhe duhet të thuhet pa tjetër, dhe viti 2016 është ku e vërtetë dhe duhet të dalin në sipërfaqe për çdo kënd. Aleanca për Shqiptarët u formua me 11 qershor të vitit që po lën pas. Fillimisht, kishte iniciativa që pjesë e kësaj aleance të jetë edhe Lëvizja Besa, por kjo nuk ndodhi.